Pushimet verore sjellin ndryshime në rutinën e përditshme për fëmijët me autizëm. Psikologja Megi Shllaku ndalet tek sfida që mund të shfaqen gjatë periudhës së pushimeve verore. Është mirë që mos të hekum dorë prej pushimeve, të krijojmë kushtet që fëmijët të dinë se cilat janë vështirësitë, ndonjëherë stresohen edhe prej mjediseve të caktume dhe pastaj është edhe pjesa e rutinës, pra kur nuk e dinë se çfarë do të vinë më pas. Ruajtja e një strukture të përshtatshme mbetet element i rëndësishëm për mirëqenien e fëmijës. Është mirë që gjatë këtyre periudhave të pushimeve të ketë shumë parapërgatitje, pra fëmijës t'i tregohen disa elemente të vendit ku ka me shku dhe gjithashtu të ruhen edhe pjesa e disa rutinave. Të shmangin shumë, domethënë, vendet shumë të mbipopullume dhe të shmangin gjanat e shumë të paparashikume, domethënë të përpiqen sa ma shumë me kenë të strukturum mrena asaj që mund të strukturohen pushimet, në mënyrë që fëmijët ta dinë se çfarë do të vinë më pas. Shumë fëmijë në spektër të kenë edhe një selektivitet shumë të lartë ushqimor dhe kjo normalisht krijon shumë problem tek ata sepse nuk mund të ushqehen me gjithçka. Është shumë e rëndësishme që fëmia të ketë gjanat e veta me veti, të ketë elemente të cilat e ndihmojnë me përballu eksperiencën e re që mund të jetë edhe hera e parë për ta. Që fëmia të ketë diçka familjare me vete. Krijimi i një mjedisi të sigurt, i qetë dhe i parashikueshëm mund t'i ndihmojë fëmijët me autizëm të përjetojnë pushime verore në mënyrë më të rehatshme dhe më gjithëpërfshirëse.